dhe sigurisht Lëvizja vetëvendosje na ndihmon me prezencën apo me mesazhet që jepen rrjetet sociale, qoftë edhe marrjen e figurave nga Lëvizja vetëvendosje në Shqipëri, gjithmonë pa përdorur këtu mjete shtetërore apo vetura shtetërore, po vetëm me mjetet e subjektit politik. Ata na ndihmojnë me prezencën e tyre. Normalisht Lëvizja vetëvendosje në Kosovë ka arritur një rezultat të madh, i cili është i pamendushëm për shumë vende të tjera të Ballkanit. Dhe sigurisht që ky frymëzim që vjen nga Kosova, tani unë mendoj që është momenti të shpërndahet edhe në Shqipëri dhe të nisë një rrugë e cila pas 4 vitesh prodhon një rezultat shumë të madh. Sa njihen ose sa pëlqehen njerëzit e vetëvendosës nga Kosova atje në Shqipëri, me qenë se kam pas këtë vikend, sidomos disa edhe deputetë dhe ministra kanë ardhur me bo pushatë ose mjë ndihmu juve atje. Disa figura njihen mjaft mirë, Albin Kurti sigurisht është një nga figurat më të pëlqyera në Shqipëri, kjo rezulton edhe në përsondazhe tash shumë vite. Mirë, po edhe figurat të cilat nuk njihen shumë, pikrisht me aktivitetet të tilla, krijohen një farë mënyre edhe njohja dhe impakti mbar kombëtari politikave. Mendoj që kjo është në të dy anët e kufirit e njëjta, edhe ne kur kemi ardhur unë personalisht të aktivistë tjerë, kur kemi ardhur nga Shqipëria në Kosovë, kemi punuar aty për vite me radhë, nuk kemi qenë shumë të njohur, por me aktivizim edhe me veprimtari bëhesh i njohur për publikun. Kjo është edhe mënyra se si veprohet. Është interesante që nga opozita këtu në Kosovë, bile gjatë ditës së sot me pati edhe nga Lira Demokratike dhe nga Partia Demokratike kritika për zotrin Kurti dhe vetëvendosjen që të mos ndërhyjë në punët e brendshme të Shqipërisë me këtë fushatë. Bile kërkuan që të tërhiqet tërësisht nga fushata në Shqipëri. Sa mendoni që mund të prish raportet Kosovë-Shqipëri kjo përfshirje dhe a mendoni që është ndikim në punët e brendshme të një shteti tjetër përfshirja Kurtit në fushatën në Shqipëri? Unë mendoj se politikat mbarkombëtare bëhen pikrisht duke u përfshirë sa më shumë në punët e njëri tjetrit edhe duke i bërë bashkë punët. Pra, neve nuk mund të luftojmë fenomenet negative, qofshin ato korrupsioni, shteti i kapur, abuzimet me të drejtat e punëtorëve, qytetarëve, mjedisin e kështu me radhë. Nuk mund të luftojmë rajonalisht nëse nuk krijojmë një sinergji, një bashkëpunim të madh qytetar. Shqiptarët, edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, e përcjellin pak a shumë të njëjtën media, e përcjellin të njëjtin material dhe përmbajtje kulturore, e flasin të njëjtin gjuhë, e jetojnë të njëjtën sferë. Kështu që detyrimisht edhe biznesi fillon duke u bërë gjithmonë më i përbashkët me bashkëpunime të ndryshme afariste, edhe bashkëpunimet e tjera, edhe familje, do më thënë me martesa nga të dy anët e kufirit, po ka gjithmonë më shumë, detyrimisht edhe politika do të ketë bashkëpunime të tilla gjithmonë më shumë. E kuptoj që ka politikan me ideologji të shkuarës, të cilët e shohin Kosovën edhe Shqipërinë si dy shtete të huaja për njëra tjetrën, por nuk është ky vizioni i vetëvendosjes. Sa i përket kryeministrit Kurti, kryeministri Kurti nuk po shpenzon asnjë buxhet qeveritar apo shtetëror në fushatë në Shqipëri. Por si kryetar i subjektit partiak që është Lëvizja Vetëvendosje, ai mund të veprojë bashkë me subjektin e tij në mbështetje të ideve që Lëvizja Vetëvendosje ka pas gjithmonë. Nuk ka ndonjë surprizë në këtë. Pra duhet ndarë kryetari i partisë nga kryeministri. Asnjë mjet, asnjë automjet, asnjë veturë qeveritare nuk ka ardhur në Shqipëri për të bërë fushatë, ndryshe nga LDK-ja dhe PDK-ja që vinin me mjete qeveritare për të bërë pushime në Shqipëri.